c'è la polemica da parte mia. Mund të flasë se nuk ka polemik nga ime. Do më thënë fatë, të jesh më keqë se Zgarbi. Unë nuk bëj polemik me asë njërin. Ta polemizando lei con me, io dico che sono. Ju po polemizoni me mua. Ka studiues. Kura ragione lei. Dhe ku keni të... Dhe më vjen... Ju kërkoj falje... Ku e gjen polemikën kjo gjë? Dhe më vjen shumë keq me një ambasador keni. Qënë ambasador dhe jeni kaq pak tolerant. E non può protestare sepse, contro di me per una polemica che io non ho sepse ju nuk mund të protestoni me mua për një polemikë që kam bërë. Po ju them që në bazë të leximit të teksteve, Asopulos beson që Bylis ishte qytet grek dhe jo koloni e vendosur në vendin. Jo se keni bërë. Do të thonë Bylis ishte në shekullin e dytë, do të thonë që ka ti parë grekë të qytetit. Kush e thotë? Un pasaj, un nuk e kuptoj si. Cili autor e thotë? Lexoni cili autor? I cili më shoqëroi dhe nuk kuptoi se pse ju duhet të bëni polemik me një njeri shumë të sjellshëm. Io voglio tornare a Bylis. Un doja desha të shkoja në Bylis. Do të thënë i mora unë me vete.